Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në radio televizionin Ora. Do të njohim me zhvillimet më të fundit deri në këto momente. Një ditë pas diskutimeve për reformën zgjedhore në Këshillin Politik, kryedemokrati Basha ka thirrur një mbledhje të aleatëve në selinë e Partisë Demokratike. Gazetarin Edicioni e kemi në lidhje të drejtë për të na dhënë më shumë detaje për temat që do të preken në këtë takim. Të përshëndes, gjatë kësaj kohe të pandemisë është vënë re se Partia Demokratike i ka shtuar denoncimet. A priten lëvizje konkrete në kampin opozitar? A ka një plan opozita për të filluar protestat? Përshëndetje Basha, ashtu siç edhe ju e thatë në këto ditë të paktën kur edhe masat filluan të lironi që kësaj përket situatës së koronavirusit, Partia Demokratike, kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha ka intensifikuar takimet jo vetëm me aleatët opozitar, por pothuajse edhe me grupet e interesit, kryesisht me përfaqësues të shoqatave të biznesit si një ndër sektorët më të prekura për shkak të pandemisë. Zoti Basha ka diskutuar me ta për sa i përket të gjithë situatës dhe vështirësisë së ekonomike dhe ju ka parashtruar atyre një plan i cili duhet theksuar se Partia Demokratike ka një plan jo vetëm për sa i përket pra daljes nga kriza momentale të shkaktuar nga situata, por një plan më afatgjat për nesër në qeveri. Sa i përket protestave, Partia Demokratike dhe aleatët e saj nuk kanë një plan për të dalë vetë në protesta, por siç kemi raportuar edhe në vazhdimsi, zoti Basha ka udhëzuar të gjithë kryetarët e degëve dhe strukturat në rrethet që gjatë gjithë kohës të jenë në takime me grupet e interesit, me qytetarët, me bizneset e ndryshme dhe sa herë të ketë nevojë, pra sa herë ata do të protestojnë apo do të ngrenë zërin për probleme të ndryshme të cilat ata po përballen, Partia Demokratike dhe aleatët e saj do të jenë në mbështetje të tyre. Pra plani i protestave nuk është në selinë blu apo në kampet e tjera opozitare, por do të jenë gjithë funksionarët e Partisë Demokratike sa herë grupet e interesit të kenë nevojë do të jenë në krah të tyre për t'i mbështetur për çdo nisëm të tyre. Gjithashtu, pra siç edhe tham sot në orën 13 zoti Basha ka thirrur sërish një takim me aleatët opozitare, është takim i cili është kthyer pothuajse i përjavshëm dhe diskutohet konkretisht situata e krijuar, padyshim gjatë ditës sotme përveç situatës së krijuar nga koronavirusi dhe të gjithë zhvillimeve që kemi parë, pra denoncimeve që ka bërë Partia Demokratike që lidhen kryesisht me tendra të cilat Partia Demokratike thotë se janë abuziv dhe si qeveria i kategorizon në shkeljet ligjit si tendra sekret, do të diskutohet edhe sa i përket procesit të reformës zgjedhore. Një ditë më parë kemi parë një mbledhje të reformës të Këshillit Politik për reformën zgjedhore dhe të mërkurën do të ketë sërish një mbledhje tjetër dhe opozita koordinon qëndrimin dhe mban një qëndrim të përbashkët, pra një qëndrim unanim sa i përket këtij zhvillimi politik. Faleminderit Edecioni për gjitha të dhënat më të fundit që sollen nga selia e Partisë Demokratike. Varësia nga turizmi dhe remitanca do të godasin fort ekonominë shqiptare këtë vit, gjatë të cilit sipas Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, prodhimi i brendshëm bruto do të bjerë në 9%. Raporti i fundit i bankës parashikon në ringritje të shpejtë, por me ndikim afatgjat politik dhe shoqëror. Shqipëria do të shënojë një rënje të prodhimit të brendshëm bruto prej 9% në vitin 2020 për shkak të ndikimit në ekonomi të pandemisë së koronavirusit. Ky parashikim nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim bëhet në raportin e fundit makroekonomik. Nga ana tjetër, banka pret që rimkëmbja të jetë e shpejtë gjatë vitit 2021 me një rritje të prodhimit të brendshëm bruto prej 12%. Shkak sipas bankës për këtë rënje të madhe të prodhimit të brendshëm bruto është varësia e Shqipërisë nga turizmi dhe të ardhurat e ulta nga tregtia e jashtme. Ndikim në ekonomi do të ketë gjithashtu paksimi mundshëm i remitancave. Rimëkëmbja do të varet nga relaksimi gradual i masave kufizuese për frenimin e virusit dhe kthimin në normalitet gjatë gjysmës së dytë të vitit, thekson raporti, ku nënvizon se parashikimet ndikohen nga pasiguria e paprecedent. Kryeekonomistja Beata Javorek thotë se ndërsa bota del gradualisht nga kjo krizë, bashkëpunimi mbetet kyç për forcimin ekonomik. Kriza ka qenë një goditje madhe dhe dalja prej saj mbetet paqë sfiduese,
Kjo nuk është koha për t'u angazhuar në nacionalizëm dhe proteksionizëm ekonomik, por është koha për të ndërtuar një të ardhme të ndritur nëpërmjet zotimit për tregtinë e lirë, zbutit të ndikimit të ndryshimeve të klimës dhe bashkëpunim ekonomik, thekson ajo. Raporti Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim thotë se rënja e prodhimit të brendshëm bruto do të ketë ndikim modest në periudhën afatgjatë të veprimtarisë ekonomike, ndërsa arritja do të rikthehet gradualisht në tremujorin e tretë. Kjo goditje do të ketë ndikim afatgjat politik dhe shoqëror. Nëse masat e distancimit fizik mbeten në fuqi për një periudhë më të gjatë nga sa është parashikuar, recensioni do të jetë më i thellë, shton raporti. Në mbar rajonin e Ballkanit Perëndimor është ndikuar kërkesa dhe oferta. Goditjet e jashtme do të vinë si pasojë e rënies së çmimit të lëndëve të para, duke ndikuar kështu eksportet, çrregullime në zinxhirin global të vlerës, kolapsin e turizmit dhe paksimin e remitancave. Situata e krijuar nga pandemia solli një numër të madh të larguarish nga puna. Në 2 muajt e fundit, Inspektorati i Punës janë drejtuar një sër ankesash jo vetëm nga të punësuarit, por edhe nga punëdhënësit. Gazetarja Rovena Neziri do të na sjellë shifrat zyrtare që vinë nga ky inspektorat. Rovena, të përshëndes. Sa është numri i ankesave që është drejtuar pranë inspektoratit në këtë periudhë pandemie? Vetëm nga marsi deri në prill dhe për aq ditë sa kemi në muajin maj, Besa janë regjistruar 664 ankesa. Dua të theksoj këtu se nuk bëhet fjalë vetëm për largime nga puna, por për çfarëdo lloj cënimi të marrëdhënies mes punëdhënësit dhe punëmarrësit. Mund të bëhet fjalë ndoshta për vonim pagash, për thyerje kontrate, për largim të menjëhershëm nga puna. Pra janë të gjitha problemet që mund të ketë kjo marrëdhënie që janë adresuar Inspektoratit të Punës. Për të bërë një krahasim, për të kuptuar se sa i lartë është numri i ankesave, duhet të themi se në vitin 2019 janë regjistruar 834 ankesa, ndërsa vetëm për 3 muajt, po themi, të pandemisë janë më shumë se rreth 700 të tilla. Pra duket se situata me papunësi në vend edhe ndikimi që ka patur pandemia e koronavirusit ka qenë, duhet thënë, tejet e lartë. Sektori më problematik ku janë regjistruar edhe largimet ndoshta kolektive nga puna janë pikërisht fasonerit dhe call centrat. Bëhet fjalë pra për ndërmarrjet më të mëdha që kanë edhe një numër të lartë të punësuarish. Nga gjitha këto denoncime, në fakt, gjatë kësaj periudhe Inspektorati i Punës ka kryer më shumë se 150 inspektime në subjekte të ndryshme për të parë më pas të gjithë, pra janë hapat që kanë ndërmarrë si institucion për të rregulluar këtë marrëdhënie. Nga ana tjetër vlen theksohet se edhe numri i ankesave ka qenë ndarë në 3 faza. Në fillim të marsit, së tepërmi kanë qenë punëdhënësit që janë drejtuar në Inspektoratit të Punës për të kuptuar se si do duhet të komportoheshin me rregullat e reja. Kujtojmë se një ndër masat parandaluese për përhapjen e koronavirusit ka qenë edhe reduktimi i stafit, që në një lloj mënyre ishte një lloj pezullimi i numrit konsiderueshëm punëtorësh. Më pas, në fund të marsit deri në javën e parë të prillit kanë qenë punëdhënësit që janë drejtuar Inspektoratit të Punës, ku ka pasur kryesisht denoncime për largime nga puna, dhe së fundmi janë pikërisht problemet që kanë punëmarrësit për të marrë paketat financiare të miratuara nga qeveria. Faleminderit Rovena Neziri. Faleminderit. Dhe pikërisht për problematikat e biznesit fason do të diskutojmë tani më. Punonjësit e një fasonerie në Vlorë protestuan këtë mëngjes për pagën e luftës. Ata thonë se e meritojnë sipas të rregullave, por janë penalizuar pasi nuk ka aplikuar ekonomistja e fasonerisë. Punonjësit e një fasonerie në Vlorë u ngritën në protestë për gjendjen ekonomike. Thonë se nuk kanë përfituar pagën e luftës për shkak se figurojnë të pashkëputur në sigurime, por nga ana tjetër kanë punuar me orë të reduktuara, çka u ka ndikuar edhe tek paga. Keni bërë më parë aplikim? Jo, ne nuk dinim në aplikimet sepse kemi qenë pa punë që kur filloi koronavirusi, edhe kemi punuar kur na ka lajmëruar pronari me ndërprerje. Kemi vajtu, kemi bërë ankesë të pronarit dhe ka thënë që juve nuk u takon. U ngritëm dje, bëm protest tek zyra e punës, edhe atje thanë që u takon. Për situatën me pagën e luftës fajsojnë ekonomistën e firmës, ndërsa zgjedhjen tashmë kërkojnë nga institucionet e shtetit. Thonë se kanë të pamundur mbijetesën me 10.000 lekë që paguhen. Do vazhdojmë punën neve, sa ta shuja. Vazhdojmë se ne kemi do të halli me 100.000 lekë, me 80.000 lekë. Unë s'kam lekë për bukë, dua bukë. Në shtëpi, kalimaq dua bukë. Se lekët ai. Të dali për jashtë, të vi policiat, të kapi
përdoj të edhi lekët vi. Tyrohen vinë me fugon, pagojnë fugonin, punojnë 2 orë dhe ikin, sa për të paguar fugonin. Ne të tjerë ku do ngelemi. Nuk arrim të çojmë në shtëpi as 50-60.000 lekë. Njëkohësisht me mos përfitimin e pagës së luftës, punonjësit denoncojnë edhe kushtet në të cilat çdo ditë duhet të punojnë. Këto janë maskët. Po, këto janë gjatë punës në koronavirus. Kjo nuk është maskë. Punonjësit e fasonerive në vazhdimsi kanë protestuar për mungesën e mbështetjes financiare ose të ashtu quajturën pagën e luftës. Banorët e lagjes së Basha në Krujë kanë protestuar në ditën e 3 kundër shëmbjes së banesave të tyre, duke theksuar se në këtë mënyrë po prishet trashëgimia. Ata kërkojnë zhvendosjen e projektit të rindërtimit në një tjetër zonë. Është dita e dytë sot që i bëhet thirrje zotit kryetar të Bashkisë Krujë që të jetë prezant në një takim. Si është marrë vendimi, çfarë do bëhet më tutje për të na plotësuar kërkesat tona që ta anullojmë këtë vendim që na cënon shtëpiat tona, edhe jo vetëm. Do të ikim hapat e tjerë. Bashkia e Krujës po na ignoron. Ne nuk kemi pse respektojmë. Kjo është vendim marrë jon. Cilat mund të jenë hapat e tjerë? Hapat e tjerë po konsultohen me gjithë ekspertët që të merren në mënyrën e duhur, sepse ndoshta edhe kjo jona, dita që po humbim sot prapë këtu, është humbje për ne, si banor. Mund të kishim bërë gjëra të tjera më të rëndësishme. Por si paraqitet situata e Covid-19 për ditën e sotme në vendin ton, testimet e kryera gjatë 24 orëve të fundit kanë nxjerrë vetëm 4 të infektuar me koronavirus, duke shënuar edhe ditën e dytë me numrin më të vogël të personave të infektuar. Ajo që bie në sy është se veç Tiranës dhe Krujës me 1 të infektuar të ri renditet edhe Berati që është zonë e gjelbër. Vetëm 4 raste të reja me Covid-19 janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit në të gjithë vendin, duke shënuar dhe ditën e dytë me një numër të vogël personash të infektuar. Gjatë daljes së përditshme për mediat, përfaqësuesja e Institutit të Shëndetit Publik ka bërë me dije se janë testuar 243 qytetarë, ndërsa 4 të prekurit janë nga Kruja, Tirana dhe Berati, i cili është zonë e gjelbër. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar me Covid 4 persona. 2 prej tyre jetojnë në Krujë, 1 në Tiranë dhe 1 në Berat. Në 24 orët e fundit kemi 28 persona të shëruar. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv në të gjithë vendin 876 qytetarë. 682 janë të shëruar, pra 78% e të gjithë personave të prekur. Sipas ISSH-s në të gjithë vendin aktualisht janë 163 persona aktiv me Covid-19, ndërsa vetëm 24 janë në spitale, të cilët jetojnë në Tiranë, në Krujë, në Kamës dhe në Shkodër. Situata në spitale paraqitet e qëndrueshme prej disa ditësh. Në të 2 spitalet janë të shtruar 24 pacient dhe vetëm njëri prej tyre është në terapi intensive. Nga fillimi i epidemisë deri më tani në vendin tonë janë kryer 11.332 testime, pavarësisht situatës së përmirësuar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale thekson se është shumë e rëndësishme që qytetarët të ruajnë distancimin fizik dhe higjienën personale, bizneset të zbatojnë protokollet e sigurisë për të ruajtur shëndetin e qytetarëve. Në ndalemi në një tjetër çështje të aktualitetit, kryeministri lajmëroi se një projekt ligj për legalizimin e kanabisit për arsye shëndetësore është duke u hartuar, por a është momenti që kjo të ndodhë në Shqipëri? Gazetari Besar Bayraktar ka biseduar me ekspert, por ka bërë edhe një analizë të shifrave. Besar, si është aktualisht niveli kultivimit të kanabisit në vend? Përshëndetje Besa, në fakt nga autoritetet, por dhe nga ekspertët është ngritur alarmi për sa i përket rritjes së bimëve të cilet janë asgjësuar së fundmi konkretisht gjatë vitit të shkuar, krahasuar me vitin 2018, por dhe bimët të cilet janë sekuestruar gjatë këtij viti. Në fakt vihet re një trend në rritje për sa i përket vitit të shkuar krahasuar me vitin paraardhës, ku kemi pothuajse trefishim të shifrave të bimëve të cilet janë asgjësuar nga policia, nga 35.000 të cilet ishin në vitin 2018 në 90.000 të sekuestruar dhe të asgjësuar gjatë vitit të shkuar. Nga ana e autoriteteve në fakt është ngritur alarmi, konkretisht ka qenë dhe kryeprokurori i përgjithshëm gjatë ditës së djeshme, i cili ka ngritur alarmin për 4 qytete të cilet janë Shkodra, Vlora, qyteti i Gjirokastrës dhe qyteti i Krujës, ku ka një trend në rritje të kultivimit të bimëve narkotike. Për këtë arsye në fakt nga ana e ekspertëve
oferteve vije të re dhe shikohet dhe me dyshim fakti për legalizimin e kanabisit për sa i përket periudhës në të cilën ndodhemi, kjo dhe për faktin që policia por dhe autoritetet janë të përshëndruara në përballëzimin e situatës së pandemisë. Në qartë, faleminderit Besar Berektari për raportimin dhe për gjitha të dhënat që ndave me ne lidhur me këtë çështje. Detaje të reja kanë dalë në dritë nga krimi makabër i shënuar pas ditën e djeshme në Skrapar. Shkak i vrasjes së 77 vjeçarit Ramadan Çela dyshohet një konflikt pronësie me fqinjin që e masakroi me thik. Një debat për çështje pronësie dyshohet se është motivi i vrasjes makabër të 77 vjeçarit Ramadan Çela me thik nga fqinji i tij Hamza Çela. Një familjar i viktimës tregoi se të moshuarit i ishte prerë fyti dhe ishte nxjerr zemra nga krahërori nga goditjet me thik. Baba shpish kishte një barçe domate, ishte duke vaditur, domethënë, ishte marrë zor për vaditur. Duke vaditur aty i kisheren me thik, e kisheren barkas, që prerë fytin. Shepet damart e duarve, damart e kemës. Edhe zemën e kështë nxjerrë, kështë çopra me si çopa. Autori Hamza Çela u arrestua nga policia ndërsa po merret në pyetje për motivet e vrasjes horror që ka tronditur jo vetëm qytetin e Poliçanit. Sipas familjarëve të viktimës, ka qenë motra e tij që punon në policinë e Beratit, që e ka bindur të dorëzohet dhe të përballet me akuzat për vrasjen. As ne nuk kemi gjeni, duhet ditur ai me të që shkuar shumë mutone po jam gjes që tani qumshin. Jemi kushëri. Një mbiemër fisin Çela jemi. Nuk ne pyeste më një gjet tita bende, ashtu nuk e marrësh, se sikur nuk e ngjarja. Viktima jetonte pjesën më të madhe të vitit në Poliçan, te niprit e tij, por her pas here kthehej në fshatin Jaupas, ku kujdesej për tokat për të cilat dyshohet se ka lindur edhe konflikti me 37 vjeçarin. Një val krimesh dhe ngjarjesh të tjera të rënda kanë goditur vendin gjatë ditëve të karantinës dhe lehtësimit të masave shtrënguese kundër përhapjes së koronavirusit. Autoritetet policore në Ravenna kanë ekzekutuar në orët e para të mëngjesit të sotëm operacionin e koduar Rob Cheese. Janë ekzekutuar 11 urdhër arreste për trafik dhe tregtim lëndësh narkotike. Mësohet se 3 nga të arrestuarit janë shqiptar. Në operacion janë përfshirë 50 forca policore dhe janë kryer kontrolle në shumë banese dhe aktivitete tregtare. Gjatë operacionit janë sekuestruar sasi droge, armë dhe parakesh. Rreth mesditës ndërkohë pritet të zbardhen edhe detajet e operacionit. Ndërkaq Italia duket se do të hapë para afateve të parashikuara baret, restorantet dhe qendrat tregtare. Alba Kepi nga Roma do të na sjellë më shumë informacion.